Fute jashtë të ta shoh ja, a ka një gjë të rreziku apo ja? Po t'ja u qi motat atij të Edi Ramës. Pas ka shit Shqipërinë Edi Rama, o ka, s'di kem gjë unë. Ja qi motrën pjellë t'i hap luftë. Mos shaj Kosovën. Are kar mos i bjerë rrët kari. Që ka kar kjo o vlla? Sa shpërthe kjo adresa që jam modën në vlla. Po na plasi kari se se kënë gjuhë, po ikë mos na çaj karin. Do t'ja qi modën e Ramës, do t'i hap luft. Do t'i qi rob. Do t'i shkërdhej rob. Mos është i gjithë Shqipërinë Edi Rama, o kar, s'di kem gjohën. Qia motrën pjellë, o Edi Rama, o të qifsha motrën. Qoni shqiptar si u qiva rob gjithve. Qoni o pidha motrën se ka shit Shqipërinë. Blla kjo pjellë robsha. Blla kjo. Pa ne nuk jetë Shqipëria ju qifsha rob. Pa ne nuk jetë Shqipëria ju qifsha motra. Shi qa rob qima shka. O, ju ka qi motrat Edi Rama, o rob qima, ju ka shit Shqipërinë, ju ka shit Vlorën, ju ka qi rob. Ik Luan se ta qiva motra, që emri Luan ti e rob qim. Qifsha motrën. Pjedhë ropsh, qifsha racën. Ju ka shit Edi Rama Shqipërinë, o pjedhë ropsha. O ju qifsha rop, që rrinë të në hangër kari mu këtu. Ere su qiva rop. Të organizojmë protestë i shimë të arsojmë këtë Shqipëri, këtë shtet, sa thash këtë Shqipëri. T'ja qi motrën Edi Ramës, t'ja shkërdhej motrën, organizoni një protestë i shimë rob. Misa kam qef ma e qi unë, maroj. Maroj ma e qi herë që ta. Where can we drink sangria? Sandria. Sangri. You want for drink sangri? Yes. I don't know, maybe have here. Okay. Aa, burada da var olabilir. Esra, Nasıl bak- sen, imse? Aa, teşekkür ederim. İyiyim, Türkçe, çakal. Türkçe konuşuyorsunuz. Arnavut, Arnavut. Arnavut. Aha. You are from Turkey. No, I'm from Albania, you from Turkish. Nasıl sen, imse? Çok baba şu çürüyüm. Yege baklava, hamdülillah. I'm from Albania. Burada da olabilir. Bak bir adamlar orada yemek yiyorlar. Look, maybe it's have here. Aa, Javier. Look, maybe have here for drink. Ta hasynin, më hangë shkarin. E. Bye. Bye, thank you very much. Pas kënë tatuazh do në motor. Kësha qi. E, vakanse të... Vacation? Ah, me I live here. Tonight party? Tonight party, disco? Që ku kështë një qime? E. Respekt. Ishim grarë të motrat martume. E, ale se du i ka adresa tjetër, du t'i shi rob, do maj konferencë për shtyp. Për që të maj do letra. E kam shy telefonin, ja kam qi motra. Oh, nice girl. So, where you from? Russia. Oh, здорово. Хорошо. Понимаешь русский? Привет. You are so beautiful. Thank you so much. I'm from Albania, but I don't speak Russia. Bitter. That's really Давай, нет проблем, хорошо. Oh yeah, it's good. Yeah. А, Yeah. нет, понимаешь русский? Yeah. Ah, you live here? Yeah. In Barcelona, vivas aquí? Yeah. E io che 5 mesi aquí in Barcelona. Oh, it's really good. Sì. Where you go? I'm going, Dónde va? I'm going back to my house. Your house? Where you live? Like over. Too much? Yeah. Ah, okay. Do you want for drink something? No, thank you. I'm under 18. Ah, okay, sorry. Goodbye. okay, don't worry See you, about bye. it. Have a good Se që nga e vogël pjedhë rrobë se për në rrasë mre. O, amigo. Done paper, please. Paper. Paper. No, not this. Paper. Ah, okay, bravo, gracias. Si va modën e për e fshu me telefonin krejt. E çuna gjithë ka adresa tjetër se do shaj Edi Ramën. Qa pidhi që nga me nërë familje. Qa tha jam poshtë 18-ës. Qa tha që jam, jam poshtë 18-ës tha. A çuna? Ropt. Si di në jazë unë e kisha qi. Po çuna, hajde këtë ka adresa, ka adresa vogël, se do shaj Edi Ramën, do shaj gjithë shqiptarë, do i qi motrën. Ani, do organizojmë protestë, do i qi mrëpt, shtetit shqiptar. Hajde çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë, kaloni ka adresa tjetër, fire, fire, e... 5 pesat, 5 shtatat. Better. Thank you, yeah. Hi, where are you from? Australia. Na plasi kari, ikse ti qiva rëp, jashtë. You like E, këse të qiva. Çuna gjithë bashkë e adresa tjetër të i qimë, dorëzojmë shtetin. Dorëzojmë Edi Ramën, të i qimë motrën. Ose dorëzojmë Edi Ramën, të i qi rëp, të i shaj gjithë shqiptarët, të i qi familjen. Hale çuna gjithë ke adresa tjetër. Fire, fire, e, 7, 7, 5, 7. Karin pjedh adres bës... Ego kres, mos i luj ma adresat. Mos i luj ma kë, se po ta mirë 007. Iga, hajde, gjithë ke adresa vogël, hajde.